nëse dikush do të aplikoj, sa mund të kursej mesatarisht në muaj? Pra nëse në dimër dhe në verë, sepse ndahet ndryshe, po. Ruin, duke patur për rësysh... Atere, po, po. Po, me qenë se, do më thënë, pa di pak gjëra për ekonominë, po. Në shtuar pikërisht... Po, vetëm të lutem konciz. Shumë konciz. Po. Nuk po flasim vetëm për dimin, po flasim për faturën mesatare të energjisë elektrike, që një familje jonë mesatare me 4-5 veta harxhon në muaj. Parën në kurthin e mesatarës, sepse statisticienit e dimin se çfarë është kurthi mesatarës. Por për këto 12 muaj sa harxhojmë ne sot? Dhe shifra është diku aty tek 4, 5 ose 6.000 lekë të reja në muaj. Po. Nga kjo, për dushin, që është ngroja e ujit, neve harxojmë si përqindja, po. Ta zhitni për një mesatare. Po, po. Diku aty tek 8 deri në 12%. Pra, nga 5.000 lek të reja mesatarisht në muaj, 10%, që është 500 lek të reja, unë e harxoj për të ngrohjen e ujit. Me energjinë elektrike që në vjen nga sistemi. Shumë e thjesht, po. Në rast se e zgjidh jashtë sistemi, sepse vetë sistemi më lejon, pra të instaloj atë pajisje që e përmendi shumë mirë specialisti i mëparshëm, kushton për mua si qytetar vetëm 300 euro, me 60, 70, 80 euro në muaj që unë kursej, dhe po ju them që mora mesatare më të ullët, si gjirokastrit jam, por mund të shkoj kursimi edhe në nivel që ju përmenda, 100-150 euro, unë kursej brënda një viti këtë shifër, dhe qëfar arri? Arri që brënda 2 vjetësh, ta kem shlyer investimin e kryer. Pra, kursejmë në vit 150 tjetër, euro. Do vit tjetër, unë ta kem energjin për ngroje falas.